Pra ju këtu prezentuat si profesorësi dhe lojt Albania dhe treguat gjithashtu që keni qenë pjesë e një studimi për pjesën e tregut punës dhe çfarë ka dalë nga ky studim në fakt dhe që ndatë edhe me audiencën këtu. E para është një vërejtim që bëhet nga Deloitte në gjithë vendet e botës, përfaqësohen vetë në gjitha kontinentet. Për herë të parë e futëm Shqipërinë edhe në hartën e këtij studimi dhe ky rezultat i vërejtimit që bëhet çdo vit, qëllimi jonë është që të jenë publikuara dhe falas për bizneset, për edhe për vendimarësit, për të patur një vendimarrje më të informuar, për të matur trendet, kush janë shqetësimet më të mëdha në zhvillimin e kapitalit njerëzor. Në këtë vit ne na rezultoi që trendet sipas nivelit të rëndësisë për dhe urgjencës në Shqipëri shkojnë në pak a shumë në linjë me ato që po ndodhin gjithë botën. Shumë kush më thotë pak e çuditshme kjo sepse nuk kemi një nivel zhvillimi, por ndoshta ashtu si vendet e tjera zhvilluara, tepër zhvilluara dhe Shqipëria në këtë stadium zhvillimi që është, nuk është imune nga çfarë ndodh sot me zhvillimin teknologjik. Pavarësisht nxitësit e këtyre trendeve ose këtyre nevojave për urgjencë për adresim mund të jenë të ndryshëm, por ai është kau nga po shkon gjithë zhvillimi i kapitalit njerëzor në gjithë botën. Kështu që edhe në Shqipëri ajo çfarë më të rëndësishme ishte e para trajnimi i stafit, zhvillimi i kapitalit njerëzor, si me qenë kompanitë për të marrë përsipër për krijuar infrastrukturën e duhur që kapitali njerëzor i tyre të ketë mundësi të mësojnë në mënyrë të vazhdueshme dhe në kohë të shpejtë për të marrë aftësi dhe kapabilitete të reja. E dyta ishte aftësia për e kompanive për të krijuar një përvojë sa më të mirë punësimi për punonjësit gjatë gjithë ciklit të marrëdhënies punës që ata kanë organizatën. Kjo është tepër e rëndësishme për truajtur stafin. Kemi sot kompani shqiptare për në gjithë botën që kanë një qarkullim shumë të lartë të stafit që nuk arrin dot të mbajnë dhe kjo është ka të bëjë me kosto investimi, që humbet shumë investim në ata njerëz që shkojnë në kompani tjera. Dhe tjetra është leadershipi. Leadershipi i kompanisë sa i aftë është në këtë situatë ambient të ri, në këtë kushte tregu që ndryshojnë në mënyrë kaq shpejt, për që një afër menaxhuar kompanitë dhe këta anije që duhet përshtatet me kaq kohë të paqëndrueshme dhe këto kërkon dhe aftësi të reja leadershipi. Përveç atyre tradicionale. Pra këtë e në pika. Faleminderit. Kaq ishte.